zotin Aliu. Shqip, zotin Aliu ka shpjegu këtë qështje vetë edhe më pastaj, edhe në kontekstin se si e ka thonë në kone kur ka qenë emision festiv, se me thonë, dëni me marë parasysh pak edhe kontekstin kur flitet për një qështje, është një veprimtar që është marrë me çështje politike, kombëtare për kohë të gjatë, edhe i burgosin politik, dhe pabajnë dhe burgosin politik, dhe ju, po si banë të regullu, dhe... Shkon në emisione festive. Dhe thjesht në një situatë të tillë dhe ka arsyetu me pastaj dhe s'kisha dosh në umarë shumë me... Mirë, po është pak, qëmë pëse po mirë, për shambull, është pak signifikative, kur një ministër bëhet temë vetëm për si deklarata, se nuk është që bëhet temë për punë. Jo, bëhet temë edhe që është ka kallëzim penal për hidrocentral, bëhet temë edhe për do të loshe tjera. E, për punë... Po ne punojmë bashkë dhe aty. Ajo është ministër, një janë zëvendës ministër. Në shumicën e projekteve, ku dalim, dalim bashkë me ministri. Kështu që tash sukseset ose më sukseset edhe në infrastrukturë dhe në ambient nuk mund të më atribuon veç për punë ose veç pas ministri. Edhe sukseset edhe më sukseset i bartin i marim përsi për bashkë. Për një deklarat ma pak pa krasimisht ma pak dramatike se kjo është shkarku një ministër i mrendshëm dikur, është prish një koalicion nërmjet vetë vendosjes dhe LDK-së dhe kemi hime një farë spirale politike mëzgabovësha në zemë gjendeve parafrazu kurtin paka shumë ka qenë skiti menim personal kër je ministër. Apo funksion standartët të fyshtë? Unë nuk më duke që ai ministri në këtë ras Liburni ka thonë ndë një deklarat që është qaqë skandaloze në një emision festiv, ka full sepse mas pari levizjave të vendosje këjtë angazhimin e saj politik e ka për bashkimin kombëtar dhe aktualisht... Shka bot për bashkim kombëtar që 4 vjetë 5 në pushtet? Pritë që jemi të bo shumë, jemi të bo shumë. Pa, që një ka e sapo të një shtetën e Kosovës në mëndë? Tash bashkimi kombëtar nuk është një akt që ndodhë një moment, në më thonë, është, mas pari është ideal i gjithë brezave, i dëshmorve, i ushtarve, i betimit të ushtarit u që kësë, i kretë këtu është bashkimi kombëtar. Dhe, ne duhet të forcojmë shtetin e Kosovës, ne jem duke punu shumë në veriu në Kosovës, për me shtri sovereniteti në gjithë teritori në Kosovës, dhe nuk e dia do të arrim ne si gjenerat, po ndoshta gjenerata pas neve, kur do që të vjen, është aspirat e publit kombëtar, bashkimi kombëtar, dhe nuk mund të heqim ne sot, asë si vetë vendosje, asë si qeveri, një aspirat që është e këtë publit Kosovës e që ka qenë gjithë. A e shenë një bashkimin komtar, zëtë të mishim me... Mund të ma konsiderani mu këtë deklaratë edhe për te deklaratës... Jo, për me ka ma konkret... Që s'kam pozicionur në manjet, më i me thonë se edhe me është aspirat e gjitha tyre të cilët ka bërë jetën këtu, se projekti Kosovës nuk është projekti Kosovës. Kam po që janë investime dhe mshatrat kufitare që bësë shkon me infrastrukturë dhe ju këtë deklaruar se dikur ishim bashk. E ndimon bashkë. Pastaj e kemi pasë dhe rastin e Kurudhës që është planit vizibilitetit, djetë se ka shkon edhe ka qënë, është projekti kryesori këtë të projekte qojnë të bashkimi komtarë. Na nuk i kem asë një problem, zë të dërmishë me... Do të atë ju këto projekte, po investoni, pse... Do të apojme kërruzën e... Ha, kem një pytje që më konkrete. E kërruzën e përbashkët, që i lidhë shqiptare. Po e bojmë rrugën Prizren të tovë. Po i lidhim fshatrat kufitare. Për shamëllë, kam në nënshkru kontratën për ndërtimin e rrugës prej kërstecit që është në teritorit Kosovës, deri në Zapot që është në teritorit të Sh